Sardinja është gjunjëzuar nga koha e keqe dhe nga përmbytjet, ndërkohë që ka shkuar në 12 numri viktimave dhe me 10 persona konsiderohen të zhdukur në ishull. Zonat më të prekura janë ato të Oristanos dhe Olbias, ku janë 3 viktima si pasojë shembjes së një ure. Në Uras, në provincën e Oristanos, shumë familje janë evakuuar. 800 persona të tjerë janë detyruar të braktisin banesat e tyre në Teralba. Mbrojtja civile dhe zjarfiksit kanë deklaruar se të gjitha zonat e prekura nga rreshtjet dhe përmbytjet janë arritur nga vullnetarët. Kryeministri italian Enrico Letta ka premtuar se qeveria do të jetë në shërbim të rajonit për të përballuar krizën aktuale. Shërbimi meteorologjik parashikon rreshtje gjatë gjithë ditës në pjesën më të madhe të vendit.